Rudina Uxha, një nën 37 vjeçare, po përjeton ditët më të vështira të jetës së saj. Prej 5 ditësh ajo ka humbur në rrethana misterioze foshnjën e saj një muajshe, e cila ndroi jetën në kasollën ku ata banonin. Por ngjarja bëhet edhe më tragjike, pasi ajo nuk ka mundësi financiare për të kryer edhe nderimet e fundit të fëmijës së saj. Trupi i pajetit foshnjës ndodhet në morgun e Tiranës, por ky institucion nuk ja ka dorëzuar pa paguar më parë 6000 lekët e tarifës për mbajtjen e trupit. Për zgjidhjen e këtij problemi, Rudina ju drejtuar redaksisë Report TV, pasi nuk ka mundësi as të paguaj taksën për 25000 lekësh për vendin e varrit të fëmijës në varrezat publike. Në blik goca i thash nuk kam lekë, thash ta varrosi thash. Merre sa çojë shtëpim, thonë si ta çojë shtëpim thash. Kam 5 ditë rjesh që po i vi vërdam, nuk po ma varrosin. Kërkojnë lekë për tokën. Tash nuk di çat bëj tani. Dhe ta marrë për bitë, dalë mes rrugës atyre të jeti me gjithë bitë. Si që është i vdekur ashtu ta marrë. Dhe të përkoj lekë, unë nuk kam lekë të japë. Se po të kemë për bitë time nuk u dhipë se të gjithë. Kushtet e vështira të jetesës, sa ardhurat e pakta që merë, vetëm nga mbledhja e kanaçeve, e kam bërë të pamundur për Rudinën që të paguaj tarifat që kërkohen. Bëra pas e qasë bëra, thashtë të barosë, mbëm në një, atëm kërkoshin lekë, unë i thashtë nuk kam lekë i thashtë. Unë jam njeri adhegji, burin e kam burgi, thash, prindit nuk i kam, jam njeri pa njeri, thash. Jetoj rrugvet, unë i thash. Kërkoj ndim nga bashkia, nuk kam ku shkoj të plasën, burin e kam burg, prindit nuk i kam. Kam vetëm një robin tim ati, po dhe i ka fmit e vetë, s'ka e qatë mi api mu i shkreti, a i dhe i me ka naqe meret, ka tre fmi për vete. Report TV ju drejtua së pari Institutit të Mjekësisë Ligjore për të marrë një përgjigje për rastin e Rudinës. Jashtë kameras, përfaqësues të këtij institucioni kanë pohuar se pagesa është një parashikim ligjor, por po shikohen hapësirat për të ndihmuar zonjën në zgjidhjen e problemit edhe pa bërë pagesën. Nga ana tjetër, edhe përfaqësues të Bashkisë së Tiranës, pasi u njohën me rastin, kanë pohuar për Report TV se tarifa që duhet për varrimin e foshnjës nuk do të zbatohet për rastin në fjalë.